duke filluar nga nesër moti do të përkeqësohet. Sipas parashikimeve të sinoptikanëve, bregdeti ynë do të përfshihet nga era të fuqishme me drejtim veri perëndim. Orët e mesnatës sjellin vranësira dhe rreshje në territorin shqiptar, rreshje të cilat do të jenë prezente më të dukshme gjatë ditës së mërkurë, të cilat më së shumti do të jenë në formën e rreshjeve të dëborës. Për sa i përket parametrit të erës, në territor pritet të jetë rreth 80 km në orë, her pas here, ndërsa në det të hapur do të shkojë edhe mbi 100 km në orë, duke bërë që dallgëzimi të jetë mbi 7 ballë. Sipas Meteoalp, temperatura do të pësojë një rënje të ndjeshme. Pritet që të kemi një rënje të menjëhershme të vlerave termike gjatë mbrëmjes së ditës së martë, duke bërë që vlerat minimale të shkojnë deri në -5-6 gradë Celsius. Gjatë javës së parë të shkurtit nuk do të mungojnë as rreshjet e dëborës, madje edhe në kryeqytet. Pritet që të kemi shfaqje të flokëve të dëborës në kryeqytet, më të dendura këto do të jenë në zonën e Dajtit. Në zonat malore parashikohet që trashësia e dëborës të arrijë në 40 cm.